Shëndetje. Atëherë, si është komentuar lajmi se një atentat ka qenë i planifikuar ndaj kryeministrit Albin Kurti? Po, nuk është vënë shumë rëndësi në Kosovë për shkakun që kjo tashmë është një kohë ku pritet bëhet pazari përfundimtar me Serbinë për punën e njohjes së Kosovës dhe që vazhdimisht, domethënë, ka floskule të tilla të cilat tentojnë me e shpërqendruar vëmendjen nga kjo gjë dhe me koncentruar, me fokusuar në gjërat të cilat ne kësisht në gjëra të tjera në mënyrë që Serbia të kaloj këtë lapën rrëfytit të cilën ja ka bërë përëndime për punën e njohjes së Kosovës. Prandaj, kjo është... Po thoni një... që nuk kanë besuar në vërtetësinë e lajmit? Po, shiko, ndoshta, po mdojnë, është, sigurisht që është marrë me shumë rezervë, edhe mund tjetë i vërtet, do më thonë për shumë kë, mund të këtë besuar ose mos besuar, por aja që është më rëndësishme, është që do më thënë lajmi paraqitet në këtë kohë i cili e cila është shumë decizive për Kosovën. Prandaj ky lajm në vetvete mplekset me këto rrethana të cilat i bëjnë njerëzit të mendojnë se është diçka që thjesht po të lovitet për me qëllim shpërqendrimit të opinionit. Nuk ekziston frika ndaj një atentati të mundshëm ndaj kryeministrit, janë marrë masa siguria, apo sërish është lënë, nuk është marrë në shumë seriozitet kjo çështje? Si është çështje e organeve të sigurisë, do në besoj që ato kryjnë punën e vetë, kryeministri përveç se është imbrojtur nga institucionet vendore, këtu sigurisht që është i imbrojtur edhe nga institucionet ndërkombëtare në kuptimin e inteligjencës, ata nëse do të bëjë fjalë për sigurinë e kryeministrit të Kosovës, apo presidentes, apo në që kishme ndiku në aspektin e sigurisë në rajon, është inteligjenca e KFOR-it, është inteligjenca e Shtetëve Bashkuara të Amerikës e tjerë, nuk është vetëm kryeministri i Kosovës, nuk është vetëm i mbrojtur nga institucionet vetanake, është më shumë se kaq, domethënë. Qartë, a ka dyshime se kush kërkon vrasjen e ti? Sigurisht që një vrasje e ti do t'i konvenon të servisë në vend të parë, sepse do t'a bënd të Kosovën një arenë e cila është e paqëndrushme, ku ka vrasje politike, ku nuk ka stabilitet politik, e tjera tjera. Prandaj, një gjë të tillë, sigurisht që do t'i konvenonte shtetit serb për ta dëshmuar këtë gjë. Por, natyrisht, dikush, ndoshta prej opozitës, do të mund t'i bëhi qefi që do t'i eliminohi një kundërshtar politik, por kjo nuk e besoj që opozita mendon që të organizojë një gjë të tillë ose të ndërmarrë një veprim të tillë. Më tepër, edhe ata nuk besojnë atje as që Beogradi mendon që mund ta bëjë një gjë të tillë, por thjesht duke plasuar lajme, duke shtruar floskula në opinion, ajo e krijon në një mos, e krijon një dozë pasigurie, një dozë jo seriziteti në funksionimin e shtetit Kosovës e tjere tjere. Edhe një pyetje të fundit, duke qenë se ju e përmendët pak më parë, a fshihen informacione të tjera ose qëllime të tjera rreth këtyre publikimit të emailëve të informacioneve? Mbase, si thatë ju, kanë dashur që të tërheqin vëmendjen nga ngjarjet kryesore dhe ta çojnë vëmendjen te këto gjërat e tjera?
Unë besoj shumë thjesht që kjo ndërlidhet edhe me një dokument të cilin është publikuar tani në shtypin e Tiranës dhe që prezentohet që është bërë nga aktorë ndërkombëtar, por që në fakt vjen nga zyra e presidentit Vučić që thjesht një propozim i cili shpreh komplet qëndrimin sërb përballë presionit që po i bën perëndimi rreth njohjes së Kosovës dhe në mënyrën se si mundohet Serbia që ta të kaloj këtë situatë me një marrëveshje të tillë ku ajo faktikisht nuk do jap asgjë, por do të marrë një autonomi më të madhe për serbët, do të marrë asociacionin edhe një farloj status quo me një premtim bosh që vendet, 5 vendet e bashkimit evropian ta njohin Kosovën, gjë e cila nuk do të varet fare nga Serbia, as nga ndërmjetësit ndërkombëtar, sepse nëse Spanja një, apo nuk e një Kosovën, është një drejt sovrani e Spanjës dhe jo një qeshtje e cila po mendoj varet nga raporte dy parë që Kosovë-Serbi, qoftë ose edhe Kosovë Serbi dhe në relacion me Bashkimin Evropian. Mirë, zotë Spahi, ju faleminderit që ishit sot me ne.